E unë e shtyva, se sa e shqip që ti e shtyva, që më pësush që e cëllo. Sa është damar i keqi zemër, sa vdes e nuk vdes, nuk do në me ti. Ke patur shok të cilët kanë humbur jetën nga mbitosa? Jo më shumë se dje. Dje? Po 17 vjeqarë. Jo më shumë se dje, tisht jetë. Ishte përdoruas, apo e merte për erë të parë? Kala, më e ka pa si puna im, a di se ka vazhduaj, si puna im e si ka vazhduaj për të parë. Rime njonin, ma te që e pinë, ke parë si e blenda i, i veç lekje, e mirë të i, vista si i dhe i me pi, se a i ka nevoj për vetën e me. Dhe dhe të i të dhe të i me pi. A e konsideron sot gabim këtë që ke bërë? Të si, që gabimi me i modë jetës ti. Unë kishin zidin i lagjë. Nuk isha bë as paletë, as palestër, as gjë. Veqe me punë, të usim shpia. Isha gjitha i qunë. Më shifje. Na shkryu drogën për 11 vjetë. Më prapë njërën për tjertë janë bo fara. Qëfar do t'i thoje? Ti më the më parë muaj që arsyeja më e madhe për cilën ti ke vendosur të shkëputesh nga droga është djali jo 10 vjeçar. Ja. A ke një mesazh për atë sot? Si një mesazh. Qëfar do t'i thoje djalit? Që të disoj, si gjo, që të disoj. Për këto gjonë, s'kam që t'i them. A do të këshilohet, mos ndishtë e rrugën të ndë? Po për këto gjonëve, unë po e lejve, që më që mos marrë rrugën e ki.